Përshëndetje dhe mirë se ju gjeta, po ju tregoj disa peshqira për fytyrën. 100% pambuk, çmimi ndryshon në varësi të trashësisë. Pastaj këto janë pak më të lehtë më të hollët për vetëm 2000 lekë të vjetra. Ka 6 ngjyra e gjendje. E ktheve e tregoj ngjyrat. Na, është shumë mirë. Janë këto, është dhe ky modeli tjetër, po me të njëjtin çmim, 2000 lekë të vjetra, peshqir për fytyrën, për kokën, madhësi normale. Pastaj kemi modelin tjetër që vjen pak më i trashë. Është gjithashtu në 6 ngjyra. 3000 lekë copa, por ka një përfitim. Nëse merrni 6 copë, i merrni vetëm për 15000 lekë. Është ky modeli një ngjyrëshi këtu. Është modeli tjetër me viza, është ky modeli këtu, edhe ky me lule. Të gjitha 3000 lekë copa ose 6 copë për vetëm 15000 lekë. Pastaj kemi dhe peshqira trupi në qoftë se dëshironi. Keni me 5000 lekë, keni me 7000 lekë më të trashët, keni 8, 10, për çfarë do lloj gjëje na shkruani, na komentoni, jemi këtu për t'ju përgjigjur. Shumë faleminderit që na ndiqni.